Kryetari i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve në Kosovë, Kreshnik Radonici, publikoi në një konferencë për media të dhënat për numrin e pjesëmarrësve në votim që po zhvillohet sot në veri të vendit. Zgjedhje këto që do të mbahen për largimin ose jo të katër kryetarëve të komunave në Leposavir, Zubin Potok, Zveçan dhe Mitrovicë të Veriut. Qendrat e votimit janë të hapura dhe vazhdojnë të presin qytetarët me të drejtë vote. Sipas të dhënave, në këto katër komuna numri i qytetarëve që kanë votuar deri në orën 11 është si vijon. Në Leposavir kanë votuar 46, në Zubin Potok 7, në Zveçan asnjë votues dhe në Mitrovicë Veriut 23 votues.